Bashkia e Gjirokastrës dhe Qeveria Shqiptare do të mundësojë ringritjen e muzeut të disidentes Musineko Kalari, i cili u shkrëmbos nga zjarri mbrëmjen e 21 nëntorit. Kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Bime ka shprehur gatishmërinë për financimin e ringritjes së banesës trekatëshe, e cila pozicionohet në pjesën e sipërme të lagjes Palorto, tek zona muzeale e qytetit të Gjirokastrës. Kalari ishte një ngjarje e rëndë për qytetin e Gjirokastrës dhe gjëja e parë që është Bashkia e Gjirokastrës u vjen në ndihmë me një fond të veçantë për emergjencën atyre 5 qytetarëve. Gjëja e dytë është ne kemi biseduar me Ministrinë e Kulturës për një, si thua, zgjidhje përfundimtare të saj, sepse ajo është një objekt në radhë parë i rëndësisë veçantë, është kategori e parë. E dyta është një fond i konsiderueshëm për ta rindërtuar prapë. Por një gjë është saktë, ajo do rindërtohet prapë nga e parë. Si pas pasardhësve të disidentes Musineko Kalari, zjarri ka zhdukur sende të rradha dhe të hershme të banesës 120 vjeçare. Njëkohësisht u shkrëmbuan tavanet origjinale që ishin ndërtuar në fillim të shekullit të kaluar. Ajo çfarë ka ngelur pas tuhisë së zjarrit janë muret anësore dhe ata qendror, të cilët do të ruhen dhe suvatohen edhe një herë nga fillimi. Vlera investuar në vitet e fundit për muzeun Musineko Kalari ishte 20 milion lekë. Shifër kjo e dërguar nga diaspora, kryesisht nga Fisiko Kalari, që ka lidhje me ish disidenten.